Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Së bashku me ju do të jem prap unë mësuesja Mirlind. Nga lënda e gjuhës shqipe, do i përsërisim foljet në kohën e kryer. Le të fillojmë pra. Çka quhet folje? Folje quhet ajo pjesë ndryshueshme e ligjëratës që emërton një veprim si proces. Ajo zëvendin qendror në fjali. Pra, përbëm bërthamën e fjalisë. Sepse zakonisht pa folje s'ka fjali. Megjithatë, shqipja ka fjali pa folje. Ato janë, për shembull, nat, shi, jo, e tjerë. Folja ka kategoritë gramatikore të saj, si vetën, mënyrën, numrin, kohën, diatezën. Pra, ne, sot së bashku, do i përsërisim foljet në kohën e kryer. Te shohim se çka janë foljet në kohën e kryer, apo çka na tregojnë ato. Foljet në kohën e kryer tregojnë një veprim të përfunduar në të shkuarën, por që lidhet në përmjet pasojave me qastin kur flasim. Si për shambull, djema ka rëmbor, thirri Petriti me gëzim. Ne kemi 6 lloje të mënyrave të foljes. Ato janë mënyra dëftore, mënyra lidhore, mënyra kushtore, mënyra habitore, mënyra urdhërore dhe mënyra dëshirore. Do të shohim se si ndërtohet folja në mënyrën dëftore, në kohën e kryer. Foljet në kohën e kryer ndërtohen duke i paravendosër pjesorjes së foljes, format vetore të foljes, ndimse ka, në kohën e tanishme. Për shembull, kam lexuar. Mënyra habitore. Foljet në kohën e kryer ndërtohen duke i paravendosur pjesorjes së foljes, format vetore të së tashmes, habitore të ndimesës. Për shembull, pas kam lar. Ta analizojmë së bashku ndërtimin e foljeve në mënyrën lidhore. Foljet në kohën e kryer ndërtohen duke i paravendosur pjesorës së foljes, format vetore të kohës, së tashme, lidhore të ndimesës. Për shembull, të keni mësuar. Ndërsa, në mënyrën kushtore, në kohën e kryer, foljet janë homonime të së shkuarës, dëftore. Për shembull, do të kisha punuar. Ndërsa, në mënyrën dëshirore, foljet në kohën e kryer, ndërtohen duke i paravendosur pjesorjes së foljes format vetore të së tashmës, së dëshirorës, së foljes ndimse. Për shembull, paqa lar. Do të analizojmë së bashku foljet në kohën e kryer. Në mënyrën dëftore, habitore, lidhore, kushtore dhe dëshirore. Pra, mënyra dëftore është, kam pasur një lule. Mënyra habitore, pas kam pasur një lule. Mënyra lidhore, të kem pasur një lule. Mënyra kushtore, do të kisha pasur një lule. Dhe, mënyra dëshirore, pa që a pasur një lule. Pra të dashur nxënës, kjo ishte tëra për sot. Miru pafshim në takimin e radhës.